Unë e di që ndjenjën time e kupton më mirë Hoxha Halel, i cili është i sprovuar me djalin e ti. Unë si nën kujdesem për të, për ta vesh, për ta mbath, për ta ushqy, madje edhe për t'ja ndrru pampersën. Është ndjenjë e rëndë, shumë e rëndë, një nën me pa fëmijën e saj në këtë gjendje. Sidomos kur e ka arrit këtë mosh, nuk përshkruhet me fjalë dhimbja e nënës, e cila është në gjendje këtë jetën e saj ta sakrifikoj për fëmijët e saj. Ne familjarisht jemi në Zvicër me banim, por e kemi një banes në qytetin e Gjilanit. Unë për kam dëshirë që banesin që kemi në Kosovë me dhuru. Këj qka për kërkoj është që të lutëni për djalin tonë. Këtë për kërkoj një nan e sprovuar. Për mua nuk ka pasurim më të madhe në këtë botë sësa të shëruhat e vladim. Unë e di që Zoti kur kërkujt nuk ja ka humbë mundin, ne nuk e humbim kur shpresën të ajë, që djalin një dit do të shërohet, por edhe në anën tjetër jemi pajtu me caktimin e Zotit të madhë, edhe pse shpirti në djekë. E lutë Zotin të shpërblej Halil Kastratin dhe shoqatën e ti, sidomos në këtë muaj të shenjtë Ramazanit. Dëshira ime është nëse ka mundësi që banesa të shkojë për një familje me jetima, ose për dikën që ka antarë të familjes të sëmurë. Unë e di që ndjenjën time e kupton më mirë Hoxha Halil, i cili është i sprovuar me djalin e ti. Na lusim Zotin me të forcu ty si nën, si prind, shalallahi na forcon të gjithve. Me gjithat, unë e thash, e kam thonë, kam gjithë forcën, kam gjithë kurajon, për më mundu me i dhonë gajret vetës edhe se cilit prind që është i sprovum me që Zoti i sprovon ata që i dënë, fëmit e tanë, unë po flasë për mu, po në bazë shkrimit, po flasë edhe për ty, motrë ndërum, edhe për gjithë ata prindë cilët janë sprovu. Për mu, është motiv, është forcë, jetoj për ta, krejt aktivitetin e bëj për ta, veç edhe une shprejsat nuk i humë. Veç i lumi Zot një dit, nëse jo këtu, atje do t'jena t'lumëtur nga ata, nga po këta fëmi, të cilët na mundohim me ju nejt afer, edhe pse nuk e kem let heq, po të pakten, do shta këta fëmi do t'jen, që do t'jen ur lidhëse mes neve dhe Zotit, me thonë këta më kanë këqyrën dë një shpërblejo Zot për hatër tonë.